përshëndetje, Edita. O, Edona, si t'kam, Donika. Uroj t'jeni mas mirin bot, njerës të dashur. Sot kemi një temë transishme dhe do vjap disa spjegime të vogla. E una faleminderit shumë. Romina të përqafoj shumë. Se dia të kemi në retreat këtë vit, vitin e kaluam, Romina ka qenë në retreat. Kemi përjetu gjonat mrekullushme bashk, diçka që vërtej s'muj me spjegu me fjalë, sepse retreat është diçka që do të mu përjetu dhe jo mu spjegu. Arta të përshëndesh shumë. Halo, edhe pak s'poja fillojmë me temën. Pak shtu po dashurohemi. Bujar përshëndetje shumë. Fidone, si t'kam. Me zi ta mësova emnin Fidone, se gjithë Fidone. Okej. Gjithashtu Romina, për mu ka qenë eksperienca dhe ka qenë gjëja ma bukur kur ka përfundu retreatin në Shqipëri që kemi pas, kam thonë kjo ka qenë vërtej gjëja ma bukur që kam bënë jetën time. Kemi qenë 7 ditë në energjit lartë, 7 ditë kanë ndodhë mrekulli, njerëzit që kanë përjetu së mundje, kanë prit letra që do shta kanë pas prap, kanë ngritë energjin dhe kanë marrë të kundër të në asajna, janë liru shumë blokada. Dhe sot po ashtu duat... A ke postu vidon për të rreqen e dashuris, iri te prit vidon për të rreqen e dashuris. Jo, nuk e kam postu ende. Në fakt, ende nuk e kam bo vidon. Doja vja pa tjetër. Libër një toj pasër e kam në dërët e mija, fele me shumë. Jam shumë e lumë tërë sa mesajët dhe sa shumë po jo pëlqen libër një toj pasër. Okej. Ganimete përshëndetje. Faleminderit për komplimentet. Kur do ketë retreat në Zvicër? Në Zvicër e kam pas vitin e kaluam kështu një ditë. E dini jo me kohën se si jam, se dija vitin e kaluam më para dy viteve. Kemi pas një ditor, dhe më thonë një shëtije bashkë, kemi meditu, kemi bisetu, dhe kemi bërë disa gjona bashkë, dhe nuk e di kur do bëj në Zvicër, sepse kam shumë projekte para meje. E një ndërta është Power Minds, sepse para se të vitë Power Minds dhe shta t'ju flasë, pak për seminarin që kemi pas këtu në Zvicër. Prap edhe... Për këtë seminar, nëse mundohem të aspjegoj se si ka qenë thjesht ata njerëzit e cilët kanë qenë aty e kanë përjetu. Sinkronizimet dhe bisedat, njerëzit se shka kanë tregu, kam thonë wow. Për këtë arsye thash të bëj temë sot, manifestimi i shëndetit dhe të bëjmë një meditim së bashku. Por para se të meditojmë, duat ju them se vërtet mu kanë do lot nga to se shka kanë tregu njerëzit në seminar, qka kanë shëru krejt. Dhe një vajzë vjen në pauzë, më thonë këshim një pauzë ku kanë arë me bon foto me mu. Vjen një vajzë dhe më thotë Valentin, thotë para një viti falë te, une kam mujtë kancerin. Dhe unë thash, wow, thash kime folë, thash kur djenë të pjesa, sepse unë e thama jo... Pjesa e dytë kur ka pytje përgjigje është vërtet magjike, sepse aty filloj njerëzit e tregojnë manifestimet e tyre, tregojnë mrekulli që ata kanë bo dhe ajo tregoj se si është shëru, si ka fillu me i përdor gjitha metodat, kishte bleditarin, kishte librat dhe natyrisht në basi që ajo e murë dhe me thonë diagnozën, atër ka fillu natyrisht me terapi, por edhe ka punu shumë me vetën, nuk ka dosht me pranu, nuk ka dosht me u dorzu asaj, por e ka po vetën shërume, ka vizualizu vetën shërume,
Kam shkru çdo ditë në ditar dhe mu ma ka nisë edhe një tekst në e-mail e kam lexu të asaj ndoshta është të na dëgju sot ose të na shiku dhe vërtet më ka bo me qajt ka qenë një moment ku të gjithë në salë janë nëllë dhe kanë dëgju me shumë vëmendje atë femër ku ka tregu se si është shëru jo vetëm ajo por edhe shumë raste tjera që kanë bo manifestime të ndryshme dhe unë e ceka dhe në seminar dhe thash se thash nëse doni që vërtet të filloni të besoni që mundeni mu shëru kërkojeni një personi cili është shëru po më të njëjtën se mundje që ti ke sepse edhe këtu reagon ligji të rreqjes nëse ti mendon se nuk mundesh mu shëru ti ke me marrë vërtetime nga jashtë ke me marrë informacione që nuk mundesh mu shëru dhe nëse ti beson ose fillon edhe hapesh edhe kërkon njerëz të cilët janë shëru sepse vërtet sot nuk ka sëmundje që dikush nuk është shëru për isajna dhe çka ka kjo me këtë borxhin bisedës. Okej. Dhe vërtet njerëz mrekullueshëm ka qenë një seminar që më kanë lutë shumë dhe mbasi është përfundu seminari, Valentina lutëm na banë ma shumë seminar energjia, ka qenë shumë lartë, meditimi ka qenë shumë i fuqishëm, disa njerëz më kanë shru si ju kanë dzej telefoni prej energjis dhe kanë përjetu dridhje trupit, kanë liru emocione, kanë qajt, disa, dhe për këtë arsye seminaret e kanë atë fuqinë vetë, kanë atë energjinë vetë, sepse më ledhmi në një salë dhe kryojmë një energjit për bashkë që ndodhin shërime, ndodhin pastrime. Për këtë arsye njerës të dashur e janë në seminarin Power Minds, që do mbahet me 23, me njëherë më basë Bajramit, me 23 prill, në Kosovë, Prishtinë, së shpeti do vi me informacione, e kemi, mendoj se nuk është konfirmuar ende, por tek Emerald, tek hoteli, restorani Emerald. Dhe do jetë një event pak më ndryshe, unë do jem aty natyrisht, mendoj se do flas dy pjesë edhe në mëngjes edhe pas dite, dhe do ketë edhe meditim, po ashtu do bëj një meditim me të gjithë njerëzit aty të pranishëm, të gjitha ta që do jenë aty nuk do me shohin ose dhe gjojnë vetëm mu, por edhe mentor tjerë dhe njerës të cilët kanë bërë mrekulli, kanë kriju gjera të mrekullushme, kanë arritë suksese dhe natyrisht gjithmonë janë inspirim ata të cilët e kanë bon rrugën dhe janë shembuj për neve dhe ne duhet të ndjekim shembuj nëse ne duhem të shkojmë aty ku ne duhem. Njerës mrekullueshëm agjerim të letë, gjithë atyre që po agjerojnë, Zoti ju pranof lutjet e juja, qëtësi në ato se çfarë ndodhë me trupin tani, ju merë një kontakt me vetën e lartë, me Zotin, dhe është mrekullueshme, është diçka shumë e bukur, dhe kjo nuk duhet ta bëni vetëm një muaj, edhe pse keni nda këtë muaj, prap duhet të vazhdoni, të meditoni, të luteni, të bëni gjitha ato që juve ju lidhin me paqen, me qetësinë, ju lidhin me Zotin brenda jush, me gjithçka që ekziston dhe këtë bëni përmes juve, përmes brendësisë juve. Ju uroj që ta gjeni paqen këtu në këtë realitet, në këtë botë dhe të jetoni dashurinë, të jetoni dashurinë ashtu siç ne jemi dashuri. Të gjithë ju që dëshironi të vini tek Power Minds, mund të lajmëroni tek asistentët dhe vërtet do bëjmë diçka të mrekullueshme së bashku. Jam vërtet shumë e lumtur për gjërat që po vinë, jam e fascinuar, jam e mrekullueshme, më i më thanë ose e bekuar. Për gjitha idet, për gjitha gjona që unë jam t'i kriju, jam t'i manifestu. Njëjtë me gjithçka që na manifestojmë në jetën tonë, muj me manifestu edhe shëndetin. Kur t'vim të shëndeti, shumë njerës nalen dhe e verejnë diagnozën, merën me diagnozën, por vetëm një gjonë dhe gjonë njerës.
Ni thonje, ni gjo që unë jav kam thonë, do shta nuk e ditar sa mui, ose në cilin live ju kam thonë, për skarën dhe si, sepse dikush son të dojë të gjoj. Se mundja e lëshon trupin në atë moment kur ma nuk e nje pronarin. Nëse nuk e kuptoni këtë, tani do mundohem t'jav sqaroj shumë shkurt. Nëse ti ndryshon veten, sepse se mundjet janë blokada emocionale, 95% janë blokada emocionale dhe 5% janë genetike, por edhe genetike njerëz të dashur mund të mos aktivohen nëse ne ndryshojmë stilin e jetës. Por do vi ndoshta me ndonjë live ose me ndonjë video më gjerësisht në këto tema, por kthehem te kjo që unë e thash. Se mundja e lëshon trupin në atë moment kur ma nuk e njeh pronarin. Kur ma nuk e njeh personin. Jav kam spjegu, e keni ndiku një live për imazhin, identitetin, personin që ne jemi. Dhe nëse ti liron blokadat, nëse ti liron edhe ndryshon mendimet dhe emocionet e tua, lejon, mediton dhe lejon që energjia me rrjedh natyrshëm në trupin të në trupi veçërohet. E liron atë sepse ti ndryshon, nuk i mban ma ato blokada në vete. Dhe gjitha këto ndimojnë krejt metodat që unë ju kam dhënë në librat e mija, në gjitha videot e mija, në seminare që ju jap, dhe thjesht të ndryshoni identitetin, sepse identiteti juve kryon realitetin, identiteti juve, mënyra se si ju mendoni, dijeni, kryon. Dhe harro se kush je, vërtet, po pra, të duhet të alëshojmë atë vetën tonë të vjetër dhe ta krijojmë një vizion të ri, ta krijojmë një unë quaj shkrimi realitetit paralel, por nuk do futem tek realitetet paralele se keni video. Domethënë ti e lëshon atë personin dhe kapësh më shumë për personin që ti don të jesh. Dhe nëse shkojmë tek sëmundja, ti mediton dhe pastaj vizualizon njerëz të mrekullueshëm. Ekziston një fuqi shëruese brenda nesh dhe nëse ne largojmë identitetin, lëmë anash në meditim, ajo futet dhe rregullon sistemin, e rregullon trupin, shëron trupin. Për këtë arsye meditim, për këtë arsye një orë qetësime vetën. Unë kam pas nevojë sot me pushu më shumë, kam marr vetes pushim sepse unë komunikoj me trupin tim, vërej trupin tim nëse diçka ka dal jashtë balancit ose kam ba ma shumë se sa duhet dhe gjoj trupin tim dhe marë pushim, meditoj marë ko për vetën time duhet ta dëgjoni trupin e ju për deri sa të fillon alarmi është më dhonë është se mundja, diagnoza dhe njerës të dashur momentin që ju filloni me ndryshu personin se mundja lëshon trupin sepse ti ma nuk ndihesh njëjtë nuk mund është ti me mendu, me i bon njëtët gjona, me undi njëtë dhe me prit diçka tjetër. Është pa mundër, për këtë arsye të gjitha metodat që unë jam kam banë. Dhe më thonë, nuk mund është ti ankohesh, vërteton se mundjen, merësh me se mundje, ledzon për se mundje, dhe jene frikë, me kërku ti me pas një realitet më ndryshe, sepse ti e ti dhonë energjia sa, e kemi folë për fokusin herën e fundit, ti e ke fokusin aty dhe e ti dhonë energjia, ti dhonë fokus së mundjes, për këtë arsye ndryshimi i personit, dhe kur ndryshon personi, së mundja e lëshon trupin, njerës më rekullushon. Besoni se eksiston një fuqi e madhe shëruse në trupin e juve, dhe në momentin që ju lini shikoni rryma energjia e lartë e universit zotit komunikon me qelizat me rrymën brenda teje kur ti je jashtë kur ti je jashtë, kur identiteti është jashtë kur personi është jashtë, kur jenë meditim ose në gjumë të thellë më thonë aty ndodhë shërimi, pastrimi. Dhe
Unë ju kam lëshu kësaj mrekullie, ju kam lëshu dhe i kam besu dhe jam lëshu në dorë që se... E dini njerëz e thashët në seminar, e dini se kur ti prehesh në dorë, nuk e shëron ti ata, nuk e shëron ti varën të premen, veç shëron trupi. Njerëzit janë që nga kolica, ju kam të regu, e dini për këtë personin në Zvicër, për personin tjetër në Kosovë, dhe ajo vajza aty ishte në seminar dhe tha, kam shëru kancerin, fal teje, thash fal vetës, se ki besu, fal vetës që e hap me besu që shërimi është aty, i ke liru disa blokada, ke liru disa emocione. Ke, shikoni, kur keni një diagnoz, vereni se çka dona jo me të thonë, ty çka ke bo gabim dheri tash, çka ke bo kundër trupit dheri tash. Dhe me kërku një person, sepse është gjithçka Dr. Joe Dispenza të libri ti e placebo e ka spjegu shumë bukur. Nëse ti beson, ajo është ne jetojmë, dhe këtë ka thonë edhe Einstein, ne jetojmë bindje tona, realiteti jonë është pasyre bindjeve tona, ta kam një përsërit këtë jetën. Të më thonë, momentin që ti fillon me ndryshu identitetin, personin, mënyrën se si ti mendon dhe ti nuk, okay, i ban kontrollat, i ban krejt gjonat që ti don, për pastaj. Shiko, kam njerëz të cilët janë kontrolluar nga specialist, më të mirë zviceran, kanë unë tham gjithkush e ban punën e vet dhe shoqyr që i kemi këta njerëz. Por prap beso fuqishëm në një rast që ka dal nga ajo dhe besoj atij personit. Beso se edhe ti mundesh, kur ai person ka dal mundesh edhe ti. Personi që ka fol, pse po ja tregoj gjitha këto, sepse dikush ka me e dëgju sot, dikujna sonte të ka me i bo klik. Personi cili veshket e ti ka pas zero. Unë kam pas seancë me tanë direkt në spital. Kemi pasëm duke 2-3 seanca, nuk e di saksisht. A i erdhë në seminar, bas një viti. Dhe unë thash, wow! Gruja vetë, do më thonë, ka qenë e shqetsume, ka thonë, nuk e di, a do shpetoj, do më thonë, është në fond, nuk e di, do më thonë, është nuk ka për momentin me i bon ndrim të veshkeve, dhe i ka pasën zera. Unë kam punu me ta dhe i kam thonë, bane meditimin shërojnë e dritën e Zotit. A i ka qenë skeptik për gjitha këto mësime, ka qenë skeptik për nuk është dorzu bashkëshortja ti dhe a i sa herë ka hap laptopin e tregoj në seminar, njerëz mos mungonin seminare, shkoni në për seminare, vizitoni seminare, sepse ndodhin mrekulli. Dhe a i tha, gruja më ka thonë, shikoj këto video, bani këto, tha, une kam hap dhe kam lanë, s'kam besu, po tani, tha, sa e hapësha laptopin, ndilëshe, tha, gjithë kun, tha, ndilë ke Valentina, dhe pastaj, tha, filova meditimin, filova gjitha këto, tha, sot, tha, jam këto, me ju bashkë, dhe vërtet, është mrekulli, njerës, është mrekulli, prandaj, ju thash edhe të gjithë juve që keni hy ma vonë, se mundja e lëshon trupin, kur ma nuk e një pronarin, nuk e një personin që është aty, sepse ti duke ndrydh veten, duke thonë gjithmonë po, kur trupit thot jo, duke abuzu me trupin tanë, duke bo gjona që nuk janë të mira për trupin tanë, duke mos falë, duke majt energjit ullë, duke qenë në frikë tërë kohën, nuk mundet trupion me përpunu frikat non-stop që kemi, më thonë frika që kryohen nga imaginata jote, jo nga ato frika që i kenat nevojshme për me mbjetu, për frikat kryume për imaginatës tane, për mendimeve tua, këto, dhe ti e smun vetën, për është një gjë shumë e mirë, kërë ne kam kuptu, e keni video në la, kërë e kam bo para 5 viteve, si kam smur dhe si kam shëru vetën. Njerës, është mrekullueshme, sepse kam thonë, wow, unë e kam kuptu se e kam smu vetën, tash mundëm edhe me shëru. Dhe një gjatë që unë nuk ju kam thonë, unë kam pas para
Tre viteve një kontrol për me menzirë, nuk di punkcioni, thënë këto për menzirë nga fyti me gjelpar me pa mos kam kancer. Unë nuk kam shku me e bo, për arsye se ju kam, e kam pas respekt ndaj bindje, se kam thëmë nëse ata mbindin se unë e kam dishka, unë pastaj ndoshta... apo guptoni njerëz, nuk e kam bo asë njëherë, unë jam sot këtu para jush ma shëndosh se asë njëherë mas mirin bot, nuk e kam bo për arsye se kam thonë, unë nuk kam asgjë, jam komplet e shërume, jam te për mirë, kam meditu, jam ushqy shëndetshëm, kam bo sport, kam bo ecje, kam qenë shumë kontakt me natyren dhe nuk i kam bo për arsye se nuk du me madho një bindje, as nuk kam ledzu, as nuk jam fut, sepse unë e kuptoj krijimin. Për këtë arsye, kur thot, t'ja u thoi ndo një diagnoz apo diçka, mos futeni me ledzu, nëse doni me ledzu atër ledzoni se si ka dalë, me thonë, këtu është problemi, këtu zgjedhja. Futeni dhe ledzoni se si dikush ka dalë edhe prej kësajna që ti e kje dhe nëse ti t'kan bindë se nuk mundesh. Kthehem te ajo që thash se kanë kontrollu specialistat më të mirë në Zvicër, i kanë thonë ti me këto hormone harroje 42 vjet personi, nëse jam gabim 40-42, ka ndohë para 2-3 viteve, nuk e di saksisht, e dini jo me vjetë së unë. Edhe i kanë thonë ti s'ke shansë me meqë të atë zonë. Ajo ka bo një terapi të unë, dhe sot e ka fëmin, tani halas, dje ma ka nisë një foto djalit, dhe thash është vërtet, nuk duhet ti me besu. Okej, ata ta japin ashtu si që shofin e kontrollojnë si pas gjendjes tane, momentale, hormonet se si i kiti për momentin, ata shkojnë si pas asaj, por ti mund është me ndryshu, duke ndryshu blokada që ti i kinë trupë. Sepse se mundjet jo, 95% blokada emocionale dhe meditimi i pastron këto njerëz, meditimi i pastron. Okej, prandaj njerëz të dosh, ato gjëra që janë tregu, që janë tregu tek seminari në Zvicër, dhe dikush thot nuk ka gjë të pamundur, pamundur për Zotin, absolut. Por une pata një seancë me një personazh që unë javë kam të regu për Albanin në seminar. Unë kam haste diçka tek librat Bisedat me Zotin, Neil Donald Walsh, kur ban ai dialogun me Zotin dhe i thot, dhe kjo është ligji tërheqjes njerës, dhe i thot, e pyt Zotin, çka don ti? Dhe i përgjigjet, natyrisht ai ka komunikuar me ndjenjat e veta, me thellësinë e vet, në veten e lartë, dhe i thot, unë dua ta shka ti dan. Dhe pritni tash t'ja jap spjegimin unë me gjitha këto manifestime që ju keni bo. Dhe unë kam thonë, wow, të më thonë, na e kem lirin me zgjedh. Zoti don shka ti don, t'len me zgjedh. Atëherë, zgjedhe shëndetin, zgjedhe dashurin, zgjedhe paqen, zgjedhe lirin. Të më thonë, ti e zgjedh, ai ta jep, kërko dhe te jepet, njejt, për gjitha, si pozitive, si negative. Por natyrisht, jetojmë në një botë polariteti që na duhen të dyjat, për me mujt me i dalu, për me di cilën, dhe nga non, energjia shumë lartë. Dhe nga kontrastin, nga kjo, ne me kriju këtë tjetrën, me ditë se cila, na duhet për me i pas të dyjat, na duhet, unë nuk e di sa jemi, s'ka rëndësi, me rëndësi energjia, na duhet njerës, sepse më iku tash diçka që deshta me rëndësi, mi a thonë, bjenë. Erdhe, shifni kur ta lëshon njëri se si, kjo është lëshimi i dëshirës live me juve. Shikoni njërës, duhet të vim të apërjetojmë egon, të jemi një hera jo shka nuk jemi, që ta dim se shka jemi. Po kuptoni, kjo është bota polaritetit, më thonë, vim që ta kemi njëherë përjetimin e asaj shka nuk jemi, që ta dim se kush jemi.
Urej ta keni kuptu këta, urej ta keni kuptu njerëz, shikoni. Kërkoni, e di se si është t'jesh në panika, në frika, këtë ti kam përjetu vetë, e di se si është t'jesh në fund me dhim krejt trupi, me pas dhimbje të kokës tërkohen, migrenen, e di se si është me dhim shpina, fundi shpinës mos me mujt me ecë si duhet, e di se si është mos me ecë dy mujt me qenë kamen e në gipsë, dhe kam përjetu gjithçka, se vërtet, kur ta shkruj një biografi të amën, kini qka me ledzu, kini qka me ledzu, këta jam garantaj. Dhe për këtë arsye, po du mi ju thonë se njëherës besoni në mrekulli, besoni në fuqinë e ju, besoni në shtrymun, rrjedh, rrymë që dëpërton për mes juve, prej gjithçkaj që eksistan. Ju keni fuqi njerëz, keni fuqi, keni fuqi veçëruse në trupin e juve. Dhe njerëzit që kanë qenë ditë në seminar, kanë tregu mrekulli. Dhe unë thash, wow, mu nuk më duhet ma shumë. Wow, më kanë bo me qajt me tregimet e tyre. Kështu që mos më ngoni na për seminare njerëz, dhe është di çfarë energji është kryu, çfarë meditimi, sa pastrimet kanë ndodhur aty, çfarë energji e ka qenë aty. E di njerëzit që kanë qenë në seminar. Kështu që e janë tek Power Minds në Prishtinë me datën 23. Do kënaqemi bashk. Sepse për retritin nuk kam shka me thanë që retriti, para mendoj jemi 7 ditë bashk, dhe sa sinkronizimet, sa gjona ndodhi që asë nuk i planifikoj, asë nuk i presim, asë nuk e dim thjesht ndodhi njën të momentit. Okej, okay. Sava thotë edhe unë kam shumë për të treguar sa arritje kam. Cilë është meditimi për blokatat? Njerës të dashër, do bëjmë një meditim sot, por të gjithë ju që keni ndonjë diagnozë apo të shka, meditimi shërohu në dritën e Zotit është meditim shumë i fuqishëm. Është në akademi, mund ta merrni, e kam bënë në studio, është profesionale bame. Merrni atë meditim dhe bëni disa herë. Njerëz mrekulli, unë çka dëgjoj edhe çfarë mesazhe, çfarë emailash marrën çdo ditë prej njerëzve. Nuk i postoj të gjitha. Nuk jam prej atyre që tham kaç njerëz janë shëruar për me. Jo, thjesht merrni sepse keni shumë, ju kam dhënë shumë. Keni edhe në YouTube, punoni me shkrimin e realitetit paralel, punoni me ditarë, çdo ditë, sepse ditarim ka transformu, është diçka që gradualisht transformon. E çfarë vendje në Prishtinë do të më lajmëruar në po vetëm? Jo, do të më lajmëru pa tjetër sepse vendet janë të kufizuara. Do të më lajmëru tek asistentet, e keni ato numra që jeni lajmëru ma herët. Dhe do e postojmë, së shpeti do postojmë, sepse do jetë një seminar ma ndryshe se deri tash, sepse jemi në disa veta aty. Okej, me cilin meditim e bon, dashur, me falë cilin meditim. Është meditimi shërohu në dritën e Zotit, nuk është në YouTube, nuk është, e kam në akademi, mund të blini, për arsye se kur e blini edhe e bani edhe më shumë. Sepse keni dhënë diçka, dhe është kjo është ligji tërheqjes, njerëz të dashur. Kjo është ligji i aktivimit të asaj se çka dojmë. Dhe thjesht jeni të gatshëm me investu në veti, jeni të gatshëm me bë diçka me veten e juve, sepse unë kur punoj me disa persona dhe kur ja jap gjonat se çka kam e bë për krejt javën, dhe kur të flas herën tjetër unë në momentin sa më del përpara, dhe unë vetëm nuk i pyes ata që e di e ndjej sepse shoh rezultate, por disa që nuk shoh rezultate, unë më njëherë i tham, a ke meditu? Dhe më njëherë më thonë, jo po diçka, jo po kjo, unë i tham, shiko edhe një seancë, ki prime e tjetër tjera stjap nëse nuk i ban gjona që unë tham. Për këtë arsye tham, aplikoni njerëz gjitha këto që po ja vjap, bani gjitha këto që po ja vjap. Nuk kam kështu trajnime një mujor, dhe mujor për së shpeti do vi me gjona të reja, me akademin, kështu që prit një njerë se ju tharë se do vinë shumë gjona të reja, do vinë shumë gjona të mrekullushme.
vetja lart, universi, zoti, si do që ju doni me i than, po mjep idejat mrekullueshme, po mjep energjit mrekullueshme, natyrisht edhe me lejimin tem edhe me krijimin tem, sepse përmes nesh krijuesi don me shpalos, ne jemi krijuar në imazh të tij dhe don përmes nesh me shpalos diçka. Këtu dhe unë natyrisht se hapem, marr impulse, marr inspirime nga intuita ime, që me vazhdu, që me bo këtë njëjtë si kur me këtë like, sepse di se një tregimi dikuj që e kam tregu sonte këtu, kam ja ndryshu dikuj në jetën, kam ja transformu dikuj në jetën. Sepse ju thash, nëse ju, Laura të përshëndes shumë, nëse ju njerëz të dashur, nuk besoni, reagon këtu ligjit të rreqës, keni me marrë vërtetime se ashtu është si ti e të besu. Kështu që hap në njerës, hap në mendjen, hap në zemrën, për me marrë informacionet reja dhe ti ki mu bindë se mundesh, kur një person tjetër ka mujtë, mundesh edhe ti. Kur ata janë që u prikolice, kur njerëzit kanë shëru epilepsin, kanë shëru kancerin, kanë shëru se mundjet të ndryshme, atër mundesh edhe ti. Dhisht, qeje ndjenjën e asaj më shumë. Dhe prap edhe një herë po ja përsëris, sepse unë ju kam thonë përsëritja është baba e mësimit, dhe them se mundja e lëshon trupin në momenti ku nuk e një ma pronarin, dhe ti dush me punu me pronarin, dush me punu me personalitetin tanë, dush me punu me vetën, që me ndryshu vetën, që pastaj mos me manifestu disa gjënat njëta në jetën tanë. Okej, tani bëhuni gati për meditim, të bëjmë një meditim për shërim së bashku. Unë do i daloj komentet, sepse edhe ashtu do t'i mbyll një syt, ti e baba për mësim vëlla. Mundohem njerë sa ma thjesht mjë avdhanë, sa ma thjesht mjë avspjegu gjitha këto, sepse vërtet janë shumë thjeshta, janë ma thjeshta se sa na mendojmë, por mendja jonë komplekse, mendojnë me i bon gjanat ma interesant, ma kështu ma mundohet me gjithë, nuk e besan, futet thala ma shumë, por thjesht janë thjeshta gjitha këto, janë thjeshta. Unë ju them që këtë meditim të bani shtrirë dhe nësi ju zanë gjumi nuk ka, është në regull, unë do e shofë, këtu do shkëputën pas taj e në basi të përfundoj. Disa po pysnja ke mundësi për meditimin shërëhën e dritën. I lutëm për meditimin shërëhën e dritën e Zotit, lajmëroni tek asistentit, i keni numrat aty, i keni numrat tek profili im, keni numrat e asistenteve. Shikoni këtu po ju shënojnë, i keni këtu numrat, merë në numrin, bani screenshot, edhe tani do bëhemi gati për meditim. Nena do të praktik absolut praktik me gjitha këto, me ndryshu personin, me u futën tjera vibrime, me u futën tjetër energji, dhe për këtë arsye e jeni në seminarën, e jeni në retritën, po shem, sepse do shifni mrekulli me syte juve, keni me pa live, se si ndryshojnë njerëzit, live shërojnë vetën. Sekretin e flokëve, tash po thotë, sekreti e flokëve është vlora. Okej, po futëm i meditim, se pasaj nuk do ndalojnë me këtë gjana. Okej, njerë se dashur, bëhu një gati për meditim. Nuk do e rizanin më shumë të muzikës. Shiko, të gjithë ju që dojë, në basi ta përfundojmë këtë meditim, doja vjap dy personave meditimin, doja vdërata, unë kam qef shumë me dhanë, dhe s'mundën pa dhanë, kryt njerës si të rrëth me e dinë se si jam unë, naturisht edhe ju, por këta që më përjetojnë kështu dhe në përdiqmen, doja vdëroj dy personave që vërtejt nuk mundën të ablejnë, meditimin shërohën e dritën e Zotit. Ndikush do të filloj të me hapet kuja, shëje mirë se futë shpejt në transë.
Atëherë, preja ditë në përmeditim. Merë frymë thellë. Fryma është jeta. Merë frymë thellë dhe liroj frymën shumë gadalë. Njerë se mrekullushëm, lutëm tani bëhu një gati për meditim, sepse disa persona këtu po ju janë ka ndodhin mrekulli, po ju dhurojnë meditimet, edhe dy meditime, dhe më thonë një person do ja dhuroj dy meditime, kështu që vazhdojmë njerë, po i nali, sepse mos të shpërqendrohemi, po i nali komentet, dhe pas ta i shkojmë në dorata, sepse u quna dhe njerës dhe tjerë të dhonë dorata, është mrekulli, sa bukur, çfarë energjie, po njësim njerës. Dhe unë i gati për meditim të qëtë. Merë frymë thellë, mbaje pak frymën. Liroj shumë nga dalë. Merë frymë thellë. Liroje shumë nga dalë. Lëshoje, relaksoje trupin. Relaksoj gjitha muskujt e trupit. Tani vëzhgo trupin tëndë. Nëse ke ndonjë shtrëngim, apo ndonjë ndjenjë, dhe liroje me lirimin e frymës. Merë frymë të ai vendi ku e ndjenjë shtrëngimin, apo dhimbjen, apo dhe sëmundjen. Merë frymë duku përqëndru të ai vend, dhe kur e liron frymën, liroje. Bënë disa herë. Tani vëmendjen dërgoje tek muskujt rreth syve. Relaksoj muskujt rreth syve. Relaksoj edhe më shumë muskujt rreth syve. Merë këtë relaksim dhe shpërndaje në krej trupin tanë. Muzika dhe zërim po të ndihmojnë që ti shkosh edhe më thellë në relaksim. Vëre nëse ende ke ndonjë shtrëngim në tru dhe me lirimin e frymës, liroj.
Ndjeje se si trupi po relaksohet edhe më shumë. Tani do bëjmë një vizualizim së bashku. Lëshoje trupin, edhe një herë më shumë se deri tash. Lëshoje, mundesh edhe më shumë më relaksu. Shumë mirë. Mbas një shëtije në mal, ti arrin afër një ujvare. Dëgjon zhurmën e ujit. Shef një ujvare cilë është e vogël, por shumë e bukur. Ujvara nuk është e lartë, është 2 metra lartë, është e vogël. Por ujit që rrjedh, ai uji që rrjedh aty, është uji shërues. Rreth ujvarës ka lule të bukura, lloj lloj. Ujvar më të bukur nuk e pa asnjëherë. Ajo është aty për ty, që me të ndihmu, më shëru. Dhe tani nga dalë ti futesh në ujë. Ujët nuk është i thellë, është vetëm deri te kratë. Është shumë i pastër. Kamët e tua prekin gurt e vegjël në ujë. Uji është tamam i ngrohtë për trupin tënd. Ti je në ujë dhe e din se ky ujë pastron dhe shëron krejt trupin tënd. Ta shafrohesh ujvarës aty, ku po rrjedh ujt, ku po bjen ujt, dhe elshon me ranë trupin tëndë në fytyrë, gjoks, shpinë. Dhe ti merë me ty dy durët uj dhe elshon edhe vetë në trupin tëndë. Dhe sidomos në vendin ku ti ke nevoj. Lejo që ky uj të rjedh në vendin ku ti ke nevoj. Ky uj ka energji shërus. Lejo që kjo energji të rjedh në trupin tënd. Ndjeje se si po e pastron trupin. E gjitha blokadat. Ndjeje energjin që ka ky ujë shërues.
Poșeron, pastron, shto që lis të trupit të. Tani, merë me të dy grushtat të tu, uj dhe pije do. Është shërim i lash, është pastrim për trupin tonë. Ndjej një energji të papërshkruar. Kjo energji e pastër, pozitive, tani rrjedh në krejt trupin tënd. Po e shijon larjen e ujit. Kamët e tua po prekin gurt e vegjël. Që i shef, sepse uji është shumë i pastër. Tani kthehesh dhe e shef se si po rrjedh diçka e zezë. Është energjia negative, së mundja që ka dal nga ti, po e bart ujë dhe po e largon. Shife se si po e bart ujë dhe ti e komplet e pastër, i pastër, e shërume, i shërume. Tani po e shef se po e bart, po e qon shumë larg. Deri sa të zhduket komplet. Trupi yt është komplet i shërum. Ndjeje lehtësinë. Ndjeje kënaqësinë. Shërimin e plot. Tërë trupit është imbulum me energji të bardhë pozitive. Shëndeti është natyra jone vërtet. Ndihesh në një rrjedhë, në një energji shumë të mirë. Tani e ke ndjenjen se si është jesh komplet i shërum. Rrezët e diellit kanë rënë në fytyrën tënde. E ke çu kokën lart dhe po e ndjen jetën në ty. Tani nga dal, del nga uj, me plot falenderim.
dhe tani shtrihesh në barin e njom dhe të ngrot, i hap durt dhe lejon që rrezët e diellit të ngrohin krejt trupin tënd. Rrezët e diellit të japin energji, ngrohtësi dhe muskujt e trupit relaksohen edhe më shumë. Ndihesh në paq. Po ndjej një relaksim të thellë. Rrezët e diellit vazhdojnë me lëshuar, grotësi dhe energji në trupin tanë. Po ndihesh shumë mirë. Vazhdo të qëndrosh e lidhur me tokën, me ajrin, me diellin, me ujin. Gjithçka punon për të mirën tënde. Lëshoju edhe më shumë. Dorëzoju dashurisë, paqes. Dorësoju paqes, qetësis, dashuris. Jam mbrojtun e sigurt. Ndjeje grotësinë e diellit në likurën tënde, që depërton në çdo qelizë dhe t'jep vitalitet, shëndet, grotësi.
tal, në tempon e juve, me i hapë sytë. Shikoni njerëz të dashur, nëse ju e keni kuptu se trupi nuk din dalim, a je te mendu diçka apo je te i përjetu, dhe më thonë nuk e din dalimin, a je te mendu apo je te përjetu në vërtet. Nëse ti shkon të kujvara çdo ditë dhe paramendon se ai uj po të shëron ty, trupi ytë ka me fillu mu shëru sëpse është program i ri që ti je t'i avan djenin e shërimit, je t'i avan pastërtimit, je t'i avan energjin, je t'i avan paqen, dashurinjen, vibrimet larta dhe për këtë arsye njerëz. Dikujna i duket kjo kujdi unë, por nuk din trupi dalim, dhe më thonë ne kemi 4 elementet në trup, që janë jashtë, toka, ajeni, zjarri. Uj, kreti kemi në trup, 75% e trupit tonë është ujt, më thonë, kur ti paramendon veten se po shërosh, po pastron ujt, kjo është një imaginat që une e kam bërë kur unë kam qene se mur. Më thonë, e kam imaginu veten se jam lana të ujvarë, më thonë, ku kam pas dhe të imbje në bas kreje, mas kokët, më thonë, ose në shpinë, ose dikun, e kam lanë që aj uj me rjedhë në shpinë, me rjedhë me pastru aty vendin. Dhe njerës të mrekullushëm, ju thash, 75%, edhe mbi 75%, i trupit tonë është uj. Edhe nëse bëni një dushën mramje, keni me flej ma mire, pastroni energjini, pastroni, dhe mund të paramendoni se poshëroni, vetëm me dush, të e bo një dush. Dhe nuk ka dalim njerës, s'ka dalim. Për trupin tonë nuk e din, a jetë e përjetu në dëvërtet ata se qka ti e vizualizon. Se nëse ti tash e mendon vetën se je para, ju e dini se para mendoni skena ndryshme dhe trupi e përjeton si të vërtet. Për këtë arsye, bani këtë meditim, bani këtë meditim. Tani, kemi disa dhurata për juve. Vlora dhuron 2 meditime. Vlora shkryt lutëm këto që njerëzit të din kush je. Vlora që mi regullon mu flokt, kjo është sekreti. Ajo po ju dhuron 2 meditime, atyre që nuk kanë mundësi t'i blejnë, femra që nuk punojnë dhe mund thëmë se ka gjithë mundësi manifestoni, por për momentin nëse mendoni se s'ka, edhe unë duja vjap 2, edhe Vlora, atë kam këtu në paska flejt, Vlora, këtu është. Hereby Vlora Lota, Vlora Lota, kjo është. Po ja vjep 2 meditime, shërohën e dritën e Zotit, njerës të dashur, punoni me vetën. Ju thash edhe në fëllim, ato që kam dëgju të kë seminari e më këtu në Zvicër, kanë qenë mrekulli dhe vërtet po ndodhin çdo ditë mrekulli, kanë punu natyrisht, shumica për tyre kanë bën kurse që i kam në akademi, kanë lexu librat, kanë punu me ditar, kanë meditu për çdo ditë, kjo është ajo. Okej, okay, unë nuk di se nuk mundemi kontrollu gjitha komendet, por le të shikoj stafi, vajzat, le të shikojnë se kujna mi a dhanë, shikoni këto komendet. Do i dhurojmë 4 herë, do më thonë meditimin shëror në dritën e Zotit që kemi në akademi, 4 personave. 2 i keni nga Vlora, dhe 2 i keni nga Valentina. Këta janë këta njerës mrekullueshëm që kanë I kan provu ato dhe kanë dëshirë mi janë vëdhuru juve. Vlora e ka bo një kohë gjatë. Vlora mbi gjitha e ka shëru diabetis. Njerës të dashur, mirë që merë për mi ju thonë. Ky personi që po ja vëdhuron juve meditimet, është një person që ka shëru vetën me meditim edhe me trajnime që ka bo të këritriti, natyrisht. Ka qenë në ritrit dhe nga atëhera jo ka shëru vetën nga diabetit që ajo mund të një. Ne kemi një video këtu në Instagram, dikon që kemi bërë me Vlorën, ka tregu se si ka shëru vetën. Dhe është vërtet mrekulli. Kjo është ajo që e them se dikush thotë se s'mundet më shëru, por këtu keni persona që janë shëru, pikrish nga ajo që ndoshta juve ju mundon për momentin.
ketë të zgjidhni një ju, ndoshta edhe Vlora mundet me shiko. Dhe të gjithë ju tjerë që doni ta merrni, mund ta merrni në akademi. Njerëz të dashur, bëni vizualizim, ju thash se trupi nuk din dallim, unë e kam pa veten shërume, vitale, të lumtur, duk cyprej, energjisë dhe vërtet, çdo herë më shumë ka fillu me besu trupi ata, me ndryshu qelizat, me ndryshu trupi jam, dhe sot jam mas mirin botë. Kam e herë dhe unë lodhe se diçka, po ju thash unë e dëgjoj trupin tam dhe marë po shem, kujdesim për veta, nuk lejoj mu disbalansu deri në atë pikë trupi jam që me djek vetën, kështu që jam djek një herë. Tash kam shumë kujdes dhe kjartë unë e kuptoj se si funksionon truni jonë, trupi jonë, për këtë arsye njerës, lexoni, merrni mësime, merrni informacione të reja, punoni në energjinë e juve, punoni me veten, punoni me gjitha këto që po ju japim. Edhe nëse keni zgjedh, ne do mbyllim. Dhe të gjithë ju, siç ju thash, e jani në tek seminari Power Mind, sepse vërtet në këto seminare ndodhin mrekulli dhe nga një herë njerëz na nevojitet një mendim ndryshe, na nevojitet ndoshta një fjalë, një seminar, një libër, një person me na ndryshu jetën. Qartë se na ndryshojnë, por na nevojitet ai klik, na nevojitet ajo drita me na u kallën kry. Ano, mu dhes tash edhe një llampë, edhe për me bë diçka, me bë më ndryshe në jetën tonë. Për këtë arsye investoni në vete, sepse është investimi më i mirë që ekziston. Okej, këtu i keni numrat, tani në story do i postojmë 4 fitus dhe uroj që edhe pse po i merrni falas, ta bëni meditimin dhe pastaj të shifni se çfarë do ndodhë me juve. Okej. Vlora, faleminderit shumë, faleminderit për dhuratat, e di unë çfarë zemre ke ti, e di çfarë shpirti je ti. Për këtë arsye, të kam thënë në retreat kur kemi qenë bashkë, se faleminderit që ekziston, faleminderit që ke ardhur këtu me mua dhe mu, sa kam ecë dhe ku jam. Të falenderoj shumë, jeni pasqyrë jemja dhe jo, edhe vërtet jam shumë e lumtur për këtë që bëj. Besoni njerëz në veti, besoni në veti, dhe nëse nuk besoni, kërkoni njerëz që vesh i kanë arritë ose vesh i kanë shëru ato që ju doni mi shëru. Ju dua shumë, jeni të mrekullueshëm, shifemi herave tjera, vëse si javën tjetër do bëj përsëri një live para se shkojnë pushim, pastaj do shifemi dhe do mundohem t'ja bëj atë metodën. Per manifestimin e dashuris. Natën e mirë.